Po, kam 10 minuta. Po djali, hajde i sekond. Po, fal, t'ja të para prapë. Kush ko ka që mirë të? Për shtëpi po iki, po Po pres qeke shoh. si plum. Shumë faleminderit, po kishe ndonjë gjë apo po Do ndalove vish për me këto idiotësira kështu. Çfarë Si do të dua- sjellësh ku? Çfarë si- po preti këto? Po pret Si njeri. vi unë me ty, më qeke pa cip fare, si Po flet po kështu. pret njeri më, po Po mos pres. ta bëni ju, si të vështirë tash. Po, Mos si na bo bo, ti. mos na bo si i vështirë para se të çoj lali. Hajde hyrja e kësaj tipës, që kjo makinë. Nuk hypi unë kështu. Pse s'hypën ti, më pse me qa hypën ti? Ta e ble lalin sekondë, qa do, do Lamborghini? A do Ferrari? Ta ble lalin tu, qa ke? Jo, goca, të lutem tani. Po se- hajde më, po, Ka po dhe mirë, njerëz mirë, këtu do që na hapësh vdesin numrin këtë. pak. Po, ti që Hajde ke më na jep numër, qa telefoni ke, qa telefoni ke, se të ble lali, qa ka dalë, 17, 18, ku? 12 kam. Po hajde më se ta ble lali jo të të funit fare. E më si qege ti ma për sot, ua. Faleminderit. Po qa merresh ti goca? Me qa merë, mu me qa dush ti merë, mu qa do dhe biznes ta ble lali ty me le. Me qa Mos du të punoj fare në fakt. Po mirë, mos puno. Për çfarë problemi ka?